Vendi do përfshihet nga moti keq me stoi dhe reshje intensive të shiut për gjatë kësaj jave, ndërsa ditën e diel pritet të nisin reshjet e para të borës në zonat e larta malore. Sipas sinoptikanëve, duke nisur nga nata sotme dhe ditën e martë, do të ketë reshje intensive, sidomos në veri dhe veri i perëndim të vendit. Të mërkurën i gjithë vendit do përfshihet nga reshje me intensitet të lartë. Në Shkodër do ketë reshje me intensitet të lartë në qytet, ndërsa Aetja do ketë me pak reshje. Në Shkodër pritet të bjerë rreth 250 mm shi, por edhe Kuksi dhe pjesa tjetër e zonave të Verilindjes pritet shi me intensitet shumë të lartë. Gjatë këtij episodi që do zgjas një javë do të kaluan kuotat mujore të nëntorit sa i përket reshjeve. Ndërkohë kryebashkiaku Benet Beci ka bërë me dije se ka mbledhur në një takim shtabin e emergjencave dhe nga komunikimi me të gjithë drejtoritë përgjithëse dhe verifikimin në terren konfirmohet se gatishmëria është maksimale. Mbajta sot një takim me strukturat e emergjencave të Bashkisë Shkodër, ku e pranishme ishte edhe prefekti i Çarkut Shkodër Holda Duda. Nga komunikimi me të gjithë drejtoritë përgjithëse dhe verifikimin në terren konfirmohet se gatishmëria është maksimale dhe situata po vlerësohet me seriozitet të plotë. Në gjithë territorin e bashkisë janë kryer ndërhyrje të vazhdueshme në pastrimin e kanaleve, kolektorëve dhe segmenteve të ndjeshme, me qëllim garantimin e funksionimit të sistemit të kullimit dhe parandalimin e problematikave të mundshme. Jemi në kontakt të vazhdueshëm edhe me Kesh, i cili po monitoron në mënyrë të pandërprerë situatën hidrometeorologjike, ndërsa operimi i kaskadës së Drinit po kryhet brenda kushteve teknike dhe kuotave të përcaktuara nga rregulloret në fuqi. Veriu është më rrezikuar nga përmbytjet, zonat qendrore, Kruja Laçi, kryeqyteti ku do ketë rrebeshe dhe Vlora në jug, ku nuk do mungojnë dhe përmbytjet. Pritet që të shtullën në mbrëmje dhe të dielën në mëngjes të rikthehet bora në zonat malore. Të martën dhe të mërkurën i gjithë vendi do përfshihet nga stojitë e forta ajere. Ditën e diel pritet një rënje e intensitetit të erës, por edhe rënje së temperaturave.